Një nga ngjarjet e zbardhura nga SPAK në kuadër të hetimeve për organizatën kriminale të Qopjave është atentati ndaj Irfan Azizit që fshihet në Angli për shkak të atentatit që u bë në 2020 në poshtje të Beratit. Ai është pyetur nga hetuesit shqiptar në ambientet e ambasadës sonë në Londër ku tregon se si u gjend përballë breshërisë automatikut të shkrepur nga Talo Çela, një person që e njihte mirë dhe që u afrua ta përshëndeste. Talo mbante kapele në kokë dhe maskë kirurgjikale të cilën e uli pasi Azizi nisi t'i afrojë, e ku paralelisht të nxjerr qytën e armës duke zbrazur ndaj mikut të tij. Unë u afrova pasi mendova se Talo donte të më takonte, por ai në këto momente nxori armën automatike Kalashnikov dhe filloi të më qëllonte. Plumbi i parë më kapi në dorë dhe pas këtij momenti u largova me vrap fillimisht në drejtim të tokave të babait tim. Kam marrë në telefon numrin e policisë. Me sa mbaj mend drejt meje u qëllua 20 herë, kanë qenë goditje jo në breshëri, por tek e tek. Me Talo Çelën kam patur shoqëri, duke qenë se merresha me ndryshim pjesësh makinash, ai dyshonte se kisha shitur edhe makinën që mori pjesë në vrasjen e vllait të tij Bujarit dhe shtetasit Emiliano Ramazani. Diçka e ktill nuk ka ndodhur. Talo Çelës i kam bler 7 ose 8 makina të llojeve të ndryshme, i kam qenë në shtëpi, njohja është bërë nga shtetasi Guri Biba. Sipas pak Mikael Qosja, me financim të vëllezërve Hajdar dhe Franc Qopja porositi vrasjen e Irfan Azizit, i cili mbeti i plagosur. Në krim kanë marrë pjesë vetë Talo Çelës edhe shtetasi Maksim Koçi në rolin e ekzekutorit, por që sipas komunikimeve të grupit kriminal, ai nuk ka qelluar, ndërsa disa prej të shtonave kanë ndodhur përmes armës së shtetasit Altin Kamami. Shënjestra e atentatit për Franc Qopjan ishte veçse një zgjeps që duhej hequr qafe, sikurse e konsideronte ai, pasi vëmendja kryesore do duhet i kushtojë elementeve të rrezikshëm, si Everest Saka, lidhje e vëllezërve Arben Arjan dhe Riger Spahiu, ku edhe disa nga këta të fundit kanë qenë shënjestra dhe viktima të atentateve.